Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë sot se Serbia po ndryshon politikën e saj të jashtme në pritje të pranimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, përkatësisht miratimit të rezolutës për gjenocidin në Srebrenicë në Kombet e Bashkuara. Ai pak ditë më parë tha se do të luftonte duar zbathur për gjoja interesat kombëtare serbe, siç e sheh ai, kundër vendeve të fuqishme, duke aluduar se qytetarët e Serbisë do të habiten se sa shumë shtete më të vogla, liberale, do të japin mbështetje Serbisë para qëllimeve që ndjek politika e saj jashtme. Edhe pse numri i shteteve të Bashkimit Evropian po zvoglohet në kontekstin e faktit se janë mbështetës të rezolutës për gjenocid në Srebrenicë, si dhe faktit se pothuajse i gjithë Bashkimi Evropian pajtohet që Kosova të bëhet antare e Këshillit Evropës, duket se Vučić po përdor retorik në mënyrë paradoksale. Ai ka thënë gjithashtu se 14 lider europian i ka dërguar letra lidhur me procesin e pranimit të Kosovës në Këshillin e Evropës dhe i ka ftuar ata që të rishqyrtojnë vendimin e asamblesë parlamentare të këtij organi. Letrat janë një metodë e zakonshme komunikimi, por diplomacia jo nuk i përdor ato kur duhet. Ky është një shembull i përdorimit të letrave kur nuk është e vërtetë dhe e përshtatshme, pasi politika e rezolutës për gjenocidin në Srebrenicë është pohimi i asaj që kanë vendosur vendimet e gjykatave ndërkombëtare. Tha Goran Miletić për median serbe Danas duke shtuar, nëse letrat dhe luftat diplomatike do të kishin për qëllim vërtetimin e fakteve, drejtsinë për viktimat dhe pajtimin, atëherë veprimi diplomatik do të kishte kuptim. Mirë po, nga rëfimi që vjen nga përfaqësuesit e pushtetit, të krijohet përshtypja se qëllimi i vetëm është që askush nga komuniteti serb të mos akuzohet apo dënohet për krime lufte, pavarësisht fakteve të qarta dhe konkrete. Është e rrezikshme kur autoritete ekzekutive të një vendi, në vend të gjykatave, i ofrojnë publikut një rëfim që nuk bazohet në fakte, por në teori konspirative që synojnë të akuzojnë të gjithë kombin duke injoruar provat e qarta. Në vend që të ballafaqohen me të kaluarën, Voren Miletić, autoritetet në Serbi po solidarizohen me një grup njerëzish, të cilët gjatë luftrave kanë shkelur të gjitha ligjet e njohura të luftës dhe kanë ekzekutuar civil dhe të burgosur, dhe më vonë janë përpjekur të fshehin gjurmët e tyre. Sipas ish diplomatit Srećko Đukić, diplomacia serbe zbuloi në momentin e fundit se ky mund të jetë hiri shpëtimtar në lidhje me rezolutën e Srebrenicës dhe hyrjen e Kosovës në Këshillin e Evropës.